Gjyqtarja e Tiranës, Oltjona Goxha, ka refuzuar të pranojë kërkesën e prokurorisë së kryeqytetit për arrestimin e biznesmenit të Telebingo Shqiptare Alban Dabulla. Vendimi është marrë këtë të premte nga Gjyqtarja Goxha, e cila i ka thënë jo arrestimit të Dabullës, së bashku me 19 zyrtarë të tjerë që punojnë në sistemin e tatimeve. Mësohet se ajo ka firmosur të lërë pa mas sigurimi të gjithë personat e proceduar për skandalin e mashtrimit financiar 3 milion euro. Pavarësisht këtij vendimi që është totalisht në favor të personave të proceduar penalisht, Alban Dabulla mësohet se është larguar nga Shqipëria 24 orë para se vendimi të jepej nga gjykata. Biznesmeni njihet si personazh i lidhur ngushtësisht me kryebashkiakun e Tiranës Erjon Veliaj, madje i zgjedhuri për të drejtuar kryeqytetin, është fotografuar herët në mëngjes në banesën e Dabullës pranë teg, e cila mban emrin White House. A mos ndoshta këto lidhje politike kanë ndikuar për ta favorizuar në këtë fazë të hetimit? Burimet thanë se në dokument gjyqtarja pranon faktin se biznesmeni njohur që mbart edhe lidhje të forta politike ka abuzuar rënd me tatim taksat duke e krijuar një skema shtrimi me transakcionet të dyshimta dhe fatura tatimore. Veprimet janë kryer në kohë të ndryshme dhe kanë sjellë një dëm financiar në buxhetin e shtetit. Gjyqtarja shprehet në vendimin e saj se personat në fjalë nuk kanë rrezikshmëri shoqërore dhe nuk kanë asnjë interes e rrethana për të ikur dhe shmangur hetimit që po kryen prokuroria e kryeqytetit. Ndërsa nga ana tjetër e njëjta gjyqtare miraton edhe kërkesën e dytë të çuar nga prokuroria për ushtrimin e kontrollit fizik të zyrave të kompanive që administrohen nga Alban Dabulla dhe zyrave shtetërore ku punojnë zyrtarët e shtetit që janë bërë pjesë e kësaj skeme mashtrimi me tatimet. Vendimi për kontrollin e ambienteve të zyrave pritet të ekzekutohet nga oficerët e policisë së shtetit, ndërsa në ditët në vijim prokurori Leonard Filopati pritet i drejtohet me një kërkesë apelimi gjykatës apeli Tiranë, duke kërkuar saktimin e arrestit në burg për Alban Dabullën dhe 19 zyrtarët e tjerë.